Se ishte nevoja, se ishte nevoja ta bonin të hyrën e madhe, kishe po vjen Flori, kishe kush po vjen. Kush po vjen? Thjesht po vjen dikush që nuk po zëvendëson dinin, po ja ka marrë venën e punës. Nuk e di a m'ngoni ju, as m'ngoni mu. Pak, a? I shkon mi me ngu pak edhe njerëzit volumin tu me pas, pak më shumë volum, se unë jam su me volum shumë, edhe pse jam shurt, ndaj e hoqe të kufjen. Sonte nuk jam vetëm, sonte kam vendosë si natë festive me ja marë venin 100% dinit. Din vjen kesh, ta marë të këtu njërë se mduket barku. Gjithë qysh do më thënë neve mundohemi në skenë me masku qik vetën si qysh të këtuk, mos më uduk, mos më vrejt, që imi qënashë për trashë. Pse u jam këtu sonte? Unë sonte jam në një natë festive, rastësisht me miqtë e mi këtu në klan, po bisedonim e më thanë, ky dini ka fillu pak me... Si me i thash, dini e shokim është dhaj im, është mikë shumë i mirë i ngushti imi. Jo, thënë, a i ka fillu me... Diska së është regullë me ta. E aty pas të kuptova, thash, që dini po ike nga puna, shumë kollaj, e marrë më bëdhe në punë. Si, thash, nëse ju më ngonë dikush prezentus, mund të aprovoj kujt djetë, mirë kesh. Jo, thamë, problemi është që ti nga Tirana, ti nga Shqipnia, dhe se ke slengun, se ke shmekun, sjeti për të punë. O, i thash, a mi pare, thash, se foli unë qysh dush ti. A për pare bëhet fjallë, thamë, po, a mi pare, e të foli unë qysh dush ti. Kështu që din, unë sot do flasë, diku me sleng, diku pa sleng, ama një fjallë s'gudzojme për menë, ma kanal stafi. Dhe me qëra fjallë ke stafi, zakonisht ju falenderojmë fund juve, unë du me falenderojmë gjithë në fillim. Falenderit kameramanve, regjia, stafit, kresë, kënarizë dhe falenderit, quna goca. Ndoshta nuk mbojmë shumë, pa e sa në t'gjohem, ju boni kosë që kur më t'gjohni. A është mirë? Dhe i problemë. Dhe i problem tjetër që është shumë nxehtë. Është nxehtë sepse neve kemi zjarrin për mrena. Fjala që unë do përmend sonte në program është pikërisht kjo. Ruar, miqtë të dashur, edhe të pasterur, të qenë Kosovës mirë se përtakohemi. Thonë, nëna e mësimit është përsëritja. Dhe kush më mirë se Alaudin Hamiti e ka mësuar fjalën faktikisht nga përsëritja shpesht. Ai në fakt e ka të pamundur të prezantoj pa i gjetur faktikisht vend fjalës në fakt. Mund të mos e besoni, por ky është një fakt. Dhe në fakt, faktikisht edhe faktikisht të saj përkes Kosovën dhe faktikisht në Tola, të faktikisht të diaspora. Dhe në fakt se si është, në fakt të sot të flasim për të në fakt faktikisht të administratorin faktikisht. Në fakt jemi mësuar si gjithmonë kosovarë. Mirë mama, faktikisht kalu faktikisht. Atëherë, faktikisht ka hy në tren. Faktikisht në të ndërtua, faktikisht për jertë po atë në nërë. Faktikisht tem, faktikisht që është... Në fakt në pjesën e dytë, prej të parve, faktikisht. Tu nuk ka shra. Në fakt do flasim. Në fakt sonte do flasim. Në fakt... Dini është kampioni i fjales në fakt. Për vitin që vjen, po i japim një sfid. Din, s'duhet ta përdorësh më as një herë në fakt. Shihemi herën tjetër. E ndoshim, bra, ndoshim faktikisht. Në fakt, faktikisht është fjala dangerous. Nuk kam e thënë kur. Sepse e bën dili marvesh, a mund t'a ishë pak të digjusin këtu se më pengoni?
më than, drejtuesit më than, to fjali ka ekskluzive Dini. O Din, ti gëzosh dhe la, nuk kam për të moment faktikisht, në fakt, ke dhe i fjali edhe ti faktikisht atë fjali, opa, thashin faktikisht. E, thashin faktikisht. Si të bëjmë dëshin? Filimi, emocionet, normal, kupto, dhe pak në zetë, marrën, vjenë, pëtonë. Ta shumë du më nëme folë për slengë, dikush fletu bën bër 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 bër. Kur është fondi muzike, shaka? A dini kur hyn ka një sfond muzike këtu? Se s'kena bëhas prova. A i sfondi që dini ka... Ja, kjo është i dinit. Ja. Ja, s'pën pëlqen kjo. A këte ka dini, vla, unë du diqka tjetër më speciale. Kam ardhën të është prezentu si ri. Dini i ku kryu. Okej, më nashka, ha? Më ekzushme. Sote, natë festive, kam pëthuar special në dryshe ka Dini. Ky është program shumë ndjekur, është Nini. Nin! Është një program që në du shumë, dhe në ti në kohë e urej shumë. Vlatë kam shokë, kam, po si së pëthove jere, burë. Së pëthove jere, ka pëthu gjithë e stradën, musë më ka pëthu. Ama, kështu shkonë në bota, bota është në rota. Së pëthove? U kry. Tani, sonte nata shumë e gjatë. Kam ftuar speciali dhe kam ftuar vërtet shumë special. I kam për tek kufive. I kam shumë special. Do thoni ju që janë të emra që do thuash ti. Po do i them që emra shumë që ta bidin i vare. I pari që do vinë sken. Suspans, suspans, tym. Fishek zjarë. Do tjetë Tarkani! Tarkani! Tarkani nga Korça! Qështje? A mujte? Po mirë. A s'mujte? Mirë. A u lodhe? O u lodhe. A s'u lodhe? Ka shpia, që ki? Mirë, mirë. A i kia se ki mirë, ej. Mirë. Po presë na... E, ti ko ke pis. Qysh... Qysh... Em... A je mirë, la? Mirë, familia, krejt. Shumë mirë. Po që ke për Kosovar, fare? A një ide, dishësh... Ku të vjen puna ke paret, la, krejt i bëjmë. Regulohet. A, mujte, as mujte, ullu, ullu. Mujte, mujte. Nga shpia që shiki? Mirë. A janë mirë, krejt? Mirë, shqyrë. Nona, baba, krejt, halat... E dajt? E, jo, nga tunel i erda, nga tunel, a jo nga dajti. Nga tunel i erda. A, ka nga tunel i erda, po ty të për dajan, për dajan, për dajan. O, dajan, dajan, mirë, dajan. Pra kështë e Tarkani i Korçës. Sonde kemi surprizë, akoma dhe të madhe. Tarkan, ti qëni mire, burri mire, po është dikush që është me i masë të. Justin Biberi! Justin Biberi Kosovës dhe i Basanit. Ti si ki punë? Amuda. Tarkan! Justin Biber! Kolek! Kolek! Bash, bash! Ha, këmi zuve! Po të shi... Ja këzuar! Këmi shkriftova të shi, duhet me fëtune i element pak më... A kuptoni pak ma... E, s'fondi, s'fondi, vazhdojnë s'fondi, gjithmonë baza vazhdojnë. Të kemi pak atmosferë në studia. Se kur... Tash, të dashur mish, të lishikues, vjen për het parë Kosovë, në mesin e Kosovës, Beyoncé! Mesme, Beyoncé e Shqipnis. Motra ime në dretë Oscar, zemë në rrato. Buru. Stop. E di që jam shumë kesi prezentus, po ju të mundonit, njëm që zemër se... Asë prova s'kini bos. Qa
Shmu dhe shmu që pranohë të bëjtë punë. Ama për patë për që të pare. E tash, juftoj të ndihni hyrjen në sken të Rihanës të Kosovës! Shkur të gashi! Po, po më kërësysh, që je një dhe Rihanë e Kosovës. Unë ndryshe nga Dini, unë flas lirshëm ta që kam ftuar. I kam miq, i kam shok, i kam motra, i kam vëllezër. Por sonde neve nuk kemi vetëm neve. Kemi edhe të tjerë. Janë dy maestro, janë dy njerëz që janë shumë të rëndësishëm. Të parin dua të ftoj Kenny Westin e Shkodrës. Kemi Kenny Westin. Hey! Shkodrani! Do mbushet e gjitha sa keshë, kur këthejmë shu, duke se kur s'kam respekt, po vdes për juve, marrë për juve. Tani vjen për e të parë rinjallet, Tupaku nga Kruja. Tupac Shakur! Mirë vati! A i që në fakt në ndjekë gjithdo koncert, është miri, sigurisht është dhe visi. Këte janë të ftuarit e mi sonde, i duke në pak, por e bëjmë shumë gjera. Ka i që pak, është esenciale gjithë shka. Kam madhruar t'i këmë duke t'kam bështipjen. Kemi mikrofon t'ja? Përvej një, dy, tre? Një, dy, tre. A, pa ti t'i gjithë shumë i sonë, a, oke. Kam madhruar David Getën. David Geta version VK. VK. Po ta kisha bo VLM më mirë. Jo, jo, VK. Ky është VK, Viktor Kraja. Po mi takoj aty, qen, o qen. Je gati, nisi u gjitha. A tani aty ule këtë mbrojtën, ajde. Oke, ke mikrofon Viki. Ta shumë të punët e televizionës e disa, do të presëm vikin, do të presë dhe vikin si pritarë të orën dhe shkurten. Hajde. A zi unë aty? Po taksirat të ke. Se kom qik marak, i kam qik marak shkallët. Hajde. I vëjon bi gjeresha dhe kam marak. Na falni, e? Na falni për... Kam fobika lartësit. Ka ledri një këngë për fobin lartësit, e? Ku du ulesh dhe se i qik vendo malin dhe mu qik shu? Mu lëtuk e patatinat. Lëtuk e ushqime du. Jo, unë po përtoj me ullë, thonë drejten. Ta shi për t'pi nuk e di që kanë sjell. Duken gjitha si uj, për nuk janë uj. Jo, jo. E diti? Tullin ta shi nuk si veshka me zdhjomit. Skenari është pa fund i gjatë. Shkur të janisim me këtë... Pastaj me këtë... Pastaj... Në vashë se në bërë t'i. Ashtë për e të para kam dhonë, laj. Mirë kuptim. Njepi dorë të njim. Në duke të i kanë gjitur Dini. Tuj, ha, Dini. Që mos të shkollitën. Dini bëm me hile punët, o, Dini. A të zemë se vishë, plasa. A ka mundë si mos me ndesë në zetin? Tu bo, laj. Din. I kelonë ca porosim duket me më shantazhu. Mirë s'ka ullë automatin? Shqyri, unë e presë atë. Shantazhim në të total. Shumë e gocë, falem dhejtë këne ardhur. Falem dhejtë. Unë sante nuk jam amiku jo, jem prezentues. Prezentues. Pas ka status tjetër, dhe me të. Prezentues. Jo, po shënojmë kalendar. Dhe i ka që ishim miqë e shokë, të shqyri që unë gocë, në fali, po... Qa boti herë? Si jeni, mirë? Do betohen që ti sante ki pytje pa fund për njëve, a? Sigurisht kam pytje sensuale. Pytje interesante. Pytje të erta, të zeza dhe roz. Të gjitha ngjyrat për herë parë në klan Kosova. Për vitri, në Nin. Në Nin? A, prezentosim i edhe. Ajdor Turgitje.
Faleminderit Gota. Një pyetje kam unë. A hajt live në televizor? Si sa është fest? A mundet me hunger? Por ende na kanë vënë sponsor aty, duke shef ti. A kur do të sillni atë qingjin që pash aty në backstage, ishte i qingj. Është kaçamistre ai, e ke kuptuar. Shlali, shoku jon. Tashi, nuk e dini se jemi me gotat, do të mbushim ca gota. Po. Vetëm ta kemi qartë. Ja ta heq edhe këto. Kush e filloi pari pagon punën apo ti? To sot e kemi neve. Çaj di. Domethënë hotelin to e kemi neve. Sponsor ta pagojnë neve, ne pagojmë juve, kështu është kjo mohbet, e kupton? Po garanci që ti të mirë. Është for free. Tashi unë mos ta kthej mbrap shpinën. Bruno. Tu bë vllajn, animoj çik me to pijet. Sa të duhet, vetëm fol. I çik sallame, i çik çorbë. E se do qaloj salami. Hajta shi, mos të zjatë, së më qaloj salami, po hajta bëndë të një pime në i pije, jenë pak aku. Ja, unë e mbusha që në fillim se... Me qa është e... Me dora. Zoni, vegetarian. Se eleganca madhe, shi për vitri si ani, për vitri ani, për vitri ani, për vitri ani, me gishto, me durë. Me durë, për të më bëgari, me të më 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 Mamush, kujdes ta ujë. Ka di mamush dhe mua pa ujë. Lëku tu me mamush çik njerëzve. Mamush ti ku se marova. Mamush u mamush mu se dija vale. Kam të sinë një botë mua vetë. Shpirt vetë. Jam shumë kurioz tani nisim bisedën ndryshe. Po e bë pyetje shumë me spec. Tregom se histori nga vitet e kaluara, jo vetëm nga 2017-a, 2016-a, por përgjithsi nga vitet që kanë kaluar. Po bëm nga tot koncerte. Nga koncerte. Po. Ta filloj unë. Ta fillosh ti. Ne kam një mes Prishtinës. Thjesht mendoj çik tani. Mendoni çik në një histori të bukur. Ishin fillimet e mia kur filluam koncertet bashkë me Lokun. Edhe tani në duplex, në mes Prishtinës, domun duplex. Po, duplex ta. Ka problem. E eqin ta. Si jeni mirë, futi dhe i salam. Po se... E mi më falë, po e thejmë mundur atë. A ruat jo se është të pytë. Unë e dija se e këshim me të ngritur më këmë, pra ndaj. Jo, se kemi të ngritur më këmë, kemi në shkollë. Po tu ashtu mirë, po tu ashtu prapë mirë. Një këngë të logut, se zakonisht këndonin dhe bashkë në skenë. Edhe ishte moment, lutem, mund të çojmë pak se këtu duhet të çojmë se performanca ishim këmb aty. Edhe ishte kënga. Se do ti puth un buzët e tua do të kam dialogu. Si imagjinoni në sken, Lajdi që më këndon mua se do ti puth un buzët e tua. Sa li vë kishte bëra për performancë? I kanë thënë. Un do të çam dot. I kanë. Do të jesh ti qelli për. I kanë thënë, i kanë thënë. Te vaktej un pastaj. Dhe ku marrën se i thash pash zotin e Lajdi thash. A e ke i den që a këndon, që a tekst i këndon? Më shumë për performancë. Po që a performancë, se më të tush, a do t'i puthë në buzë dhe tua. Po t'i ke qatë forta tjera në kamenice, e kamenice është fantastike. O, ishë në kamenice, në kamenice, ta një shkuam, ne? Lokali ishë që zotit ishte plot, po do t'i 26 femra ishin aty, gjithsej. Edhe krejt tjertë me shkuj. Mi më brema kamenica, mi më brema të gjitha, në të ndonë, në të ndonë. Se sa kun ishë kemi më shumë femra, po në kamenice në ndodhi që kështë. Ajde ka me nica onë se kësha mësuar do shprej e trejat Kosovës. Ajde krejt durd nolë! Durd nolë! Aty e ngrinin dy veta. Baroja strofën tjetër unë. Ajde bre krejt durd nolë! Durd nolë! Durd nolë! Ajde nga funi, nga funi! Hiqë asë njeri si ngrinë të. Ajde prapëm krejt durd nolë! Ku digjo një zë. O Klajdi! Shikojnë a kështu tash kush po më threjt, ka sh... i njohër unë ka shpejt. O Klajdi! Vinë të zari nga mbrapa. Ishte Flori. Po bollë për bollë, durnal, durnal, qa durnal? Bollë për bollë, pas nga shmenë. Ose ti i shmenë e plak njerëzit, durnal. Me bunga është njeri ngritën dy veta, si ngriti me njeri. Po dhe ti e bollë si kaset. Play, stop, play, stop. Në fakt, njerëzit është mirë t'i knaqësh, edhe kjo ideja që hajtë i ngrinë durnal, duke pak si robota njerëzit, i s'ka përqenë e tyre, nësë ata i ngrinë durnal, i ngrinë se duan, ti s'mund t'i imponosh për bërë një video, për bërë një foto. Ky është mendimi im sot. Po dje dhe unë ashtu bëja. Njëse si ti. I ngrinim. Viki, Bruno, Artiola, nuk kanë efektu, nuk kemi protokoll radhitjash. Kush ka një kujtim bukur nga vitet e kaluara, mund ta thon. Artiol, një kujtim shumë interesant nga koncertet për shembull nga këto. Se ne kemi pafund, kur ulim, në kafe. Sa desha me thonë, kemi gjithë të kujtime. Po, kur ulim në kafe, i themi të gjithë. Se kështu kur është para kamerave,
Dhe që sot u mundu me Demek, unë jam prezentuesi me Demek, imi kështu familje dhe hajtë dhe të një lëgjë gjëmë të ndryshe. U mundova me kujtu në gjë, po vetëm kujtohet diçka që kam, do më thënë, duke qenë që fillimet e mija kanë qenë gjithë nga live-et, nga ambientet live, restorantet, lokale, diskot, po ka shumë vite. Edhe, edukatorë. Anë, ore, po qash plitë është? Duke qenë që kënojshë me një shoqen time, në atë ko, edhe sa kishtë dal një këngë, e mos më lujme, e me njetë modhe, e mire di se je katunare. Këshu ishte kënga. Dhe kërkesa ishte që me këngën je katunare, përshëndes sa shokun tim, bashkë me familjen. Shokun? Shokun e unë përshëndes. Dhe kjo të ashtu që ishte nga një fshat i Shijakut. Katunare! Dhe kishte bezdi që ta thirrshe katunare, sa herë që u tallshim, bëshim shaka, edhe sa i lexoj, tash lexoj ti se është kërkesa për ty, është se di çka kjo është. E lexoj këtu. Pa më herë kështu dhe tha. Përshëndesim Filan. Shoqnin tha nga Drenica me shokët e tjerë aty që kanë. Me këngën i katunari e vetë. E bodë, shkurë të në rije pësot. E dhe në rije pësot fort, ashtë. Bashë që është për tunë në Gjilan, kur ishim që se kapta i atë pjesën tonë të fundit, po atës për e themi. Po. Në i gjë personaj. Kom edhe one, kom shumë kujtimet bukra, mua ka zhvite karierë, ka zhvite në si. Ose në rije nga këto idiotet fare që nuk sta përth mene a thu, shmu desh. Me thonë drejten, unë pak edhe ju më kompleksu kështu pak me fjallorin, këmë komplekse sonte me ju. Sonda, qësh? Për shkak dialekti. Qërë, bre? A jetë të rezi? Qërë jetë u thonë? Qërë, bre? Shinë shpi tonë? Bje, qërë, bje? Qërë, bje? Jena shpi tonë. Qërë, bre, shlirë, qërë, shlirë. Tash, din iku, këpun u kry. Tash, që sot e të dhja munë. Program. Maj furta ka qenë kërë njerë më kardë dhe më ka thonë Njani Shkurta, po e këndojë në kongën Tret Pizreni Mori Koder. Koder? Edhe unë se kisha idejnë cila kongë, thash më falim, vjen keqë, po nuk e di. Po në të këmë dëgju të e këndu ti, është s'ka mësim mës me ditë këtë kongë. Thash për zotin se di, tha edhe njëherë të lutem, a ka mësim e këndu pa kongën? Tha, po që i përmend gjitha trojet shqiptare e konga, tha qysh nuk e din. Tret Prizreni Mori Koder. Ai, e kish pas fjallën për kongën Tret Prizreni Mori Koder. Mori Koder. Edhe ma kërkoj i Tret Prizreni Mori Koder edhe u kanë shumë interesant. A, kjo është, ha? Ato që të akabli për shumë të këtu lefë se the. Kotë fare, e shpika vete. Jepi. Zjarë. Visi ka një historit vetën, dhe shi? Së shkete e imja, jemi ne dhe... Kjo Beyoncé shqiptare këtu. Kemi qënë Torino. Ma men të dhoma grimit aty kur përbashim. Vedëm, mësë më thuj ma i men, se jam... Nuk ma i men. Bravo, ta ku të mdoj, ta ku të mdoj. Ishim Torino aty dhe pasi bëm set një parë, si që ishim gjithë bashkë, futëm i ke dhoma aty, edhe... Sekuriti ishin këshu, s'lini njeri me kalu. Po të shkerit të shqiptarë, dhe më thonë... Bionce, bravo. Në normal. Po të dhe mërgjimtarë kanë malë për bë foto me... Me Bionce. Nuk e kishin për Bionce në këtë rast, po ka qenë prezent. Ishte për Visin. Edhe, mërgjimtarët kanë malë me bë foto me artistat. Sigurisht edhe tërsisht e mirë për tushë. Një një gru dhe rësisht që dho nga Shkodra. Edhe, fut kryta e gruja e shkerta, rëth moshës 50 vjeç. Ovi Shkodroni, Ovi Shkodroni, Ovi Shkodroni, o ju! Më të pak shumë, po i thashon të lutem, ma thirë pak Artiolit. E ka Shafiolle, kërkon ty, e dimi, me e ta në kam. O Artiolle, o zema, o shpirt, o bilbil. U që Artiolle, hëmë Artiolle, hëmë i zoj, thot. O Artiolle, o zema, vetëm një dëshirë kam, pa nuk e kam për veti, thot, e kam për vajzën tëme. Dhe fut kokën e bia. Gjitë të fut kokën? Po po, këshu ishi, fut kokën e bia, thot. Edhe ishim të dy në kamni. Po hame, thash, hame Artiolle. Thash, do me bëha foto me Artiollin. Jo, e tha, vis të lutem, ma thirë pak Artiollin. Artiolle, thash, po ty të kërkujnë. Po, prashe Artiolle, ha? Po, i thot Artiolle, qa halit ke zoj? Të lutem, Artiolle, ëndër të kam zemër, bilbil, makna, shpirtin, po e kam për vajzën teme. Po hame, i thot kjo, a ka mundësi me bëha foto me Brunën? E kisha arru vajtë. Të merë. Kjo më ka ndodhë dhe mu. Kjo më ka ndodhë dhe mu në fjerë, para shumë vitesh, me grupët e Dreams, se arroj kur. Nuk e dhja farë historinit, pasha zodi. Po, më kujtova të një. Në kafe, sona të unet, aty të prit me bërë koncertin,
modest. Koncept modest, unë jam modest në natyra. Edhe vini që unë shtu. Vloj, që bë unë, mira? Mira, thëmë unë. Ndeshe e autograf. Ska pas telefonat e më fotografi. Po, ma pa tjetër. Se vdesër e dashurimi për ty. Maro, edhe ja kam premtu që do ta mori autograf ty. Ma mërë më dakord, thash dakord. Kishe më e kartolin. I thash, si e ka emrin? Ale, ma që do shku shemi në sajtë të shikot. Shku e Berti aty, se unë jam Berti. A i e do të për vete në fakt. Pa të jam pasari për vete Berti. Po, i vit e zorë, që në setër. Që me norma. Do se puna është, është ajo që kam shpije, do foto. Tani dhe Viki ka histori me siguri, kështu që tani... Viki. Viki si Viki. Viki, i malkuar i perëndis. Kisha fillu punë në një lokal, në 2005, nuk e di 2006, ka qenë një lokal që ka qenë shumë trend Tiranë, Living Room. Aha. Në gjithë krejt VIP-a, krejt njerëz, shumë mangupa. Ka qenë shumë fashion, bëni pasarela aty. Prall fare. E kisha fillu punë DJ-un, i punësuari. Nuk morën në punë. Po e kam pas zakon që asnjëherë nuk haja bukë para se me fillu nejen, se kom qenë shumë mishnosh, kom qenë rreth 140 kg, se dija që po hongra bukë, i bje burisë në këthesaj. Edhe mirë, doti që hungry book, budalli, edhe fillon neja, e ndjek tu nga mrapa, krururururururur. Ktheja e kobën ovash. Ta vash dova, kusha mrapa, se luja me disja atere. Merë disk, fut disk, krururururururur. Tjetër. O, fillon djesht të ftota. U e pa pamja. Moment funit se haroj kur, kisha vesh i pal pantalona lino, që më rinë dhe pat shkurtra. Lino, lino besh, lino besh, krem. Kurdurlu, kurdurlu. Kurdurlu, kurdurlu. Edhe një moment thash, ore, unë e kam fali, du me thonë se jemi edhe mas bugës vitit të ri mas gjelit, thash, gjithë kjo kurdurlu, pa lëshoj një kurdur pakten. Edhe bona me lëshu me ulliru, se njërzore është ovla me qitë naj gazë. Ska fajt. E lëshova. Shtë lëshoja. Deri ke kavilja. Deri ke këpucët brënda. Këpucët brënda. Në fillim për azot. Berdi, mirë se thash u lirova. Për qa me bo, besh, komplet. Mrapa dhe se arroj, kur marova punën, se njëta të në fund ka mikë shumë. Kam patur dhe një rast të unë. Në dibërt madhe. Fantastik, fantastik. Në dibërt madhe. Kërlu, kërlu, kërlu. Prap nga koncertet e para. Edhe ishim live aty bashkë me mirë dhe nga koncertet më të mira do mënë që kam beru në fillimet e mija. Peshiri në dorë, pap, të ku pom shkon me drapër në dorë, moje mira vetu lol. Kur bëm, se pa shkenën, se pa i kam brapsh rash. Se po shikoja dhe lukën, se sa po minte. Sa po futesh e në kërë. Sa po futesh e dhe kishtë të krejnë e rashë. Kur zoha, o dërnova. Nga 2 metra. Tani, Bruno, ti e me i vogli, kod nuk është e shpreja e urtë populore, më mirë i vogli se sa Bruno. Po. Fantastik. Gëzuar, loku. Gëzuar. Po, gjithë portalet folën për ty, se sonde jemi miqë dhe plasëm që miqë sonde, më, s'ka... Dakord, dakord. Shë unë e më prezentus, ty do përgjigjesh. I eftuar... Po, dakord. E, folën për ty për që histori dashuri, i e jo më thethë thash, jetë i Bruno, e dedikoja sajt, ajo kështu, anë e knej, më tha, i thash, më the. Jos. Ua? Êshtë dedikim dashuri e kënga Amado? Êshtë. Êshtë. Po jo e njës. E dija. E dija që nga më dojshë të dedikim dhe shurri. E dija, e dija, e dija. Ka nga shumë e një gjithë dhe? Dhe këtë të nga voqë. Sigurisht e nuk dhe ishte për skedina. Si ishte këshu, jo, e ka gabim se nuk ishte vetëm për një. Sa ishë për shtatë? Ka marrë, i puca me zorë, lukë. Një, dy,
3, 4, dole e kënga. Kanë qenë shumë, më goza, kanë qenë shumë. Madje, ca i lash dhe jashtë, nuk ishte e vend ku t'i fusja, më more, nuk ishte e vend, më more. Tani këtë këngë, a më do. Unë e këti nga do kënosh ti, vla. Po ka përtëmi që Viki dhe ti do të shkojnë, bëni gati. A e shkojnë Viki? Dhe unë bëjë prezentimin si loj festivali. Oke. Teksti. Fa. Muzika. Atë këtë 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 Në moshë të re ka njësër muzikës. Në moshë të re kuptoj se dashuria është një ndjesi sublime. A i ka një ëndër të bëhet Justin Bieber. Për herë të parë në Kosovë, Justin Bieber nga Elbasani, a më do? Shumë e dhimshme, fatikisht, jo, a më do, as më do, unë e di shumë mirë, a më do, as më do, por... Tani kam një pytje, që që pa do Bruno, kam bërtyra tjallë. Pa. Qa historie ka nga jote fundit, ajo, ne? Ta shi, unë duhet pys kompozitorin, fatikisht, që e ka bo. Oleri, oleri. Qari ka dhim të atit që e ka bo? Kuj ka dhim ti, e? Ati ke ku halit ati, e po halit ati. A i ka ku halit vet, ke goja ime. E disa e bugu që e kjo. A kjo latose do vime e këngën e saj tre, ne! A një fillon muzika. Se ve
çfarë më del. Pse mbone mos me thonë kur ne. Jeta ime, bota ime. Më falë logo se të një... Po pëjtë s'kiptim, pëjtë në kamë. Bruno e kishtë një sterni. Pëjtë në kamë, pëjtë në kamë. Kishin një. Ja, nuk ulemi, nuk ulemi, ja, ja. Kom, gjithë. Atere, qa dhe kishe? Bruno e kishtë një sterni. Arti Ola po ashtu sa këndoj. Tani dhe ti një sterni e ke. Ti ke shumë, po këto në thua ashtu në prezentor sonë. Ke ke zilë për sonë dhe? Klajdi që fletë për sterni e mija. Po. Ska mas një sterni. Ua? Po që shkjo më apete që po të luta me a thua e këtë... Tu luta? A, shkjo nga shkurte, si e imja. A, po mirë, atër e në flasë shkurta. Më në kej, që shkjo... Qa historie e ju luta? Kej historie është shumë e gjatë. A, shukri. Që që... Nuk baron sot. Së di, a mund në... Me tërgu krejt këtë historik, shë që po vazhdojmë i kohën. Ate këtë e më kohën, ate këtë e më kohën, ate këtë e më kohën, ate këtë e më kohën. Kemi shalë të sotë, dhe? Për loja jetës e si shakë, që dhe këtë nga ka një lojë metafore nda shuri. Es! Un botë shikoja.
Pse ule? Qa, nuk da? Filoj është në brëndë festive. Maru, vazhdoni, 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 vazhdoni. Tani, ti ke dhe një sëllit dhe Bruno. Që du mikrofonin këshu, pa lidhe. A i është ime? Ashtë jo dhe kë? Po ti nga e di që është ti jo ti, dhe me thënë. Se i një fnë zëri. Një frekuencët. Nga zëri. Ke dhe një sëllit dhe shurie të vitit 2016? Nga to që s'ka njërë do të kjo historie. 17, kështë e, minë 10 dhe ashtë një dhe. Shkëm nga artë jorës. Si? Sa i vjetër. Nga artë jorës. Sa i vjetër. Edhe të rastin... Jo t'lasin, jo për t'ashtin kësa rrë dhe fole. Okput. Okput. Veç kjo okput. Ta një të regote një dhe sa, ajtë regoj historinë të dashurisë vetë okput. Unë dhe thash edhe... Dhe ti si piki, gurdo, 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 gurdo. Zemër. Kanë i shumë e ndjesi, kemi më gjesë dashni, se është ti... Se to mesajtë që vijë shumë gjesë. Më gjesë dashuri... O Florin. Jo, po, e disi është puna. Se kur ti i bë këngët, hynë ke zemrat e gjithve dhe i prek gjithë telat e gjithë kujt që një gjënjë këngën. Kështu që... Prapë unë kanë fajnë. Kështu që prapë ti e ke fajnë këtu, Mrena. Mi më gjithë dashni e të latos ka Bruno! Unë kanë fajnë, ha? Përshti ka përshti, po prapë. Do më thënë, unë përbëndonë të e marrë e fjallë, s'ma jabë. S'ka. S'ma jabë. Riki! Si për gjoksi, si për... Po më falarova këtë. Beyonce e Tiranës. Eduard Rokitje.
E Shqipnisë është kjo, Shqipnisë është kjo. Vazhdojmë historitë? Vazhdojmë. Kjo është një histori e rënë. Kjo në fakt është një histori tjetër. Rinë, është një histori ndryshe. Në është një histori që në fakt bashkë me shkurtë kemi bëu tekstin. A mund ta thuash ti zemër? Mundem. Për të gjithë. Okej. Okay. Historia e kësaj këngës është në një çift që kanë qenë bashkë dhe sigurisht shoqëria aty në ka qenë e njëjtë. E kanë pasur dhe shoqërinë e përbashkët. Dhe çifti më nuk janë bashkë. Kështu që shoqëria i ftojnë në një mbrëmje ata dy si çift. Dhe këta për mos mjau prish dëshirën shoqërisë, ata detyrohen me gënyë që janë çift edhe shkojnë në atë neje që i kanë ftuar shoqëria. Po gjithçka nis një lojë atë. Kaq është. Kjo është këngëre. Po do ta këndoni këngëre ju lutem sot për ne? Ta. Jo, të ndrymë histori nuk këndojmë. Jo, jo, po të lutem. Lutem do ta thosh. A më vonë? Sepse vdiqa jo. Çifti nuk janë më bashkë. E, është e keq ajo. Është e keq ajo, shumë e keq ajo. Na falni për shtëpinë. Prap, shumë si ti. Do rajon më, kong do rajon. Është e keq ajo, shumë ta gjen bashkë. Shumë jas. Ja, është e keq ajo. Ne kemi bash duet. U ta këndosh këngë. Puni çik, puni. Unë se bon, po mirë, morëm vesh. E morëm vesh historinë, po ta ngjem këngën. Pa po bra, po. Po trudem, trudem, ta gjem këngën. Ja, ja. Po qa problemi ka, qa problemi ka? Du me kënoj, vla. Pas, kënoj. A Flori, a Flori. A ma Flori, a ma Flori. A ma Flori, a ma Flori. A, ato, po s'ka problem për lek, s'ka problem. Uk. S'ka problem për lek. S'ka problem për lek. Pra, digjoj e se, më përpara, e fitu të kongën faljes me këto të dy. Unë desha me artë, po e majta vetën, do më thonë. Që ta dini. Tashi, doni që të kënoj Flori, që të kënoj Flori... Nuk është problem. Doni dhe shkurë të zështë duhet. Se bashkë nga kemi. E, po të dy bashkë. Po se bashkë, e, ta problem dhe së bëjsh punë. Ore, ja, ja, ja. Do më thonë, Flori... Flori, ha më lëku në më në lekë. Më në lekë. Sa, do më thonë... Do je ti vetëm. Si ishte? Doni Florin. Po. Ktu Barsetat. Doni dhe shkurtën. Po. Ktu të dy bashk. Ktu. Po doni. Rregull. Ai dëshirë me si dikur, ti vendosim zemrë zgur. Ai dëshirë me si dikur, ti vendosim zemrë zgur. Kjo shëqni në mblodhi sonte, nuk e di për ndarjen ton. Kjo shëqni në mblodhi sonte, nuk e di për ndarjen ton. Hajtë shqin! Nuk e di të ndarjen ton. Kjo shëqim.
benza edhe zime. Yeah, yeah, yeah. Kuptim edhe stime ti ire. Yeah. Rëpse të më ndu, rëpse të më ndu. Jo nuk kam arru, jo nuk kam arru. Në njërmi tjetëri se na. Jo nuk e na, na pos nuk e na. Në njërmi tjetëri se na. Okay. Unë nuk mojme të krasu me asë kanë ty, se je i pak krasushëm. Kështu që, Flori mu ma e si, Eduard Trokitje madhe! Kur që ku është në pasqyrë në mëngjes, qëfar me ndanë? Faleminderit Zotit që kam edhe një ditë më tepër jetë. Qëka të ka mësu jeta? Më kam mësu shumë gjana, sigurisht me profesionin që kam, ndoshta kam pas mundësi me eksperiencat ndryshme, më sprovu. Ka shumë gjana, në fakt ajo që më kam mësu edhe që po vazhdoj me pas këto është dashnia sa më e madhe ndaj njerëzve. Cilën nofk e urren? Nuk e di, ndoshta tu te kur më thonë disa. Në çka e një budallakin? Se një. A je pro abortit? Jo, nuk jam. Në emër të dashurisë, a e kështë ndërprej karierën? Dëgja, unë kom sakrifiku shumë për karierën. Me gjithë karierën tem, sigurisht është merita e familjes tem. Merita e atyne që mund kam përkra me vite, kështë që asë njëherë në botë nuk i këshalon gjithë ta njerë që më dunë ka shumë për dashurinë. Nëse ajë vërtetë më donë, e kuptonë edhe karierën tem, edhe muzikën. Edhe fundit për ty shkurte, epiteti më i keqë që t'u ka japë ndë njëherë. Jo nuk kom pas, më thonë drejtën. Bruno, Artjola, Flori, shkurte kënduam që gjithë. Radhën e këti logo. Pa tjetër me shumë qef, me shumë kënajsi. U folë shumë në media këto vite, këto vitë fatikisht, këto vite. Për një këngë që fatikisht ka kaluk miliona klikime, i boni zbor gjithë, na boni zbor fatikisht e konga, si fteria zemrës. E ke duhet edhe ti? Po. Shumë mirë. Cila është si fteria zemrës të ndërë? A thu edhe si do ma thush ti se zbon mu se... Po. Se do ma thush tu për e të parë, do ma thënë do e thotë, s'ka nga shonë kajtë, do e thotë, cila është si fteria zemrës të ndërë? Po. Si fteria zemrës është duhet me Besë Kallaku. Ne kemi duhet bashkë. Po, këtë e ditë, ta thash parë të jonë. Po, unë e mora në telefon Besin, po... Edhe njërë, cila është kiftera zemrës tënde, për kush? Fola me Besin, pa ishte pa mundu për të ardhur sonte këtu, për të kënduar këngën, dhe do mundohemi të këndojmë me Brunon. Po, po, e kënë bashkë. Do mundohemi të këndojmë Besin? Si e së për Besin? Live? Live, live. Live, live, tani, live. Edhe njërë. Po. E funi! Se kjo tani bënë si ta politikanë që... I bën pyetjen dhe ai thotë çfarë do vë. Përgjigjemo. I bin nga Kina. Po përgjigjem vetë. Ora zotri po ty s'do jer. Po. E fundit. Ora e fundit urdhron. Çfarë më kanë? Cila është skifteria e zemrës tate? Ora mora në telefon 100 herë pas që jeni çuditë, po nuk vin valla, nuk vin. Kush do të vinë? Besi valla, Besi. Ora e mora në telefon ka koncert në Itali, si ta sjell nga Italia këtu. Vjen keq. Do të thonë çfarë të bëj? Nuk vjen dot. Nuk. Dashur miq Bruno, Klajdi, Klajdi Bruno, në mungesë Besi, Besi përshëndesim vllai.
provojmë një herë skripten e zemrës. Gati. Ma vo dhe zemrë, ti zemrë, ti, ti si teja ime zemrë, ti zemrë, ti, ti si teja ime, je, je, dashtia ime, je, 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 dashtia ime, je. Hajde! Jo mi smun, jo mi smun, ta shë ma shi smut. Qa shë ma shi smut, sa s'po të rmoni laci. Du të shene del prej menimeve t'bija. Ta mon si haj du të shi në vërshpia. Nuk e pasan ti se ta shnia. Ta shnia, do të reka më shru se la kia. Shom që i bash. Ma, mo, dhe zemrë. Ti zemrë. Ti, ti s'ki teja ime zemrë. Ti zemrë. Ti, ti s'ki teja ime. Je, je. Dashtia ime je, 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 dashtia ime je. Siro lek se mandor, hey! Siro lek se mandor, edhe ditën, edhe natën, edhe dimrin, edhe vapën, edhe esën, edhe trapën, edhe shtrakun, edhe shtrakun, edhe shtrita unë basenje, huna plakën, qasha plakën, nuk e ti se qap ka gjithë, di basenje si të sytë të kalu men, su që tjetën edhe jo për një moment. Ma, dhe zemrë, ti zemrë, ti, ti s'ki teja ime zemrë, ti zemrë, dashtia ime je. Marrën e pije. Ja. Hapuni pak se se pengonin dhe kamera. Po. Po çfarë morën logu? Jo se mirë, mirë. Mora pije edhe. Pije për të gjithë gojë jo me gjumë. Alexor për të gjithë, zona tjetër e të gjithë. Çfarë zor? A ka ne komë të bëjmë me të? Zor, zor. Kështu për shkak të ozi e pi për shkak të kot. Isu me zi e bajse, kam të dhe kra, më pra të kosh. Miro, jepe loku. Në pjetore në një mullu. Dhe po pia feta. Për atë të shëtë e bukur morë. Shës më lak të shetë. Në pjetore unë jam u lukë. Dhe po pia. Adesso,
për të rrisje si e marë moj. Hajde, hajde, si piti vetë në shajde, sa rojë të shështje, për të rrisje si e marë moj. Hajde, hajde. Të dhe Jegonjë Të humbat
veçkina se ti them në zemë Vasho më ke hyre Mos për kokën të ndë Mos më baj Se do t'i dua, t'i dua, t'i dua Për gjithmonë Se do t'i dua, t'i dua, t'i dua A të dyshka t'i bashkë Pare mi mua Se do t'i dua A një se kemi në asë, me vëllum T'i dua, t'i dua Për Strofa, mërë hara vargu i fundit O, pëjtë, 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 pëjtë Me mu, vlaj E shkët smejti ti? Me mu Lok, me mu, mu. Unë knove i dyti Me mu Knove i pari Me mu I treti Po knove i dyti, mo A të provojnë i treti? Të po, vlaj, hadi E provojnë për prap me mu të? E provojnë dhe jërë Mjo, maestro, gjuta Ose me mu Ose me mu O me të tre O me asjo Presida! Čakaj, čakaj. Na ova problem tjetër tani. Se kemi dhe ne këtu, na keni hynë pjesë. Apo, zgjidhun, zgjidhun, zgjidhun. A nuk dëgjohen? Po tani dëgjohen? Dëgjohen. Maestro, ma provokoj qika të. Ose me mu. Përfundimisht dhe jetë zhite këti mua beti, se kur fundet i theme nësë është problem gjithmonë. O me të qërës, o me asjoni Po ka e dhe zërëndu? Jo, po ala, po ma që ala dhe kërë, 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 Viki, turp, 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 turp. O me të qërës, po me asjonin. E dhe fërmuam kërën, po e po përqes dhe sot festesht. Viki, me që prishtë të gjithë performantën, këtë ati ullu, me që prishtë të gjithë performantën, vlaj, do të dojë vështesi puna. Shuna, afroni pak të dhëtë. Ma pa mikrofoni, Viki, të gjithë mikrofon studios. Hajde tu, hajde. Ja, ajdo, ka puna tje, Viki nuk ka pun këtu, Viki ka puna tje. Qanë të surpriza, mëse s'ka moras... S'ka marrës dignitetin me vete. E ka në dikë. Ka veni si kërë. Qime qik, qime pak mosë në kanal dignitetin aty jo. Qa ta si kete.
U shkoj jeta me provime. Më pëlqen ndryshimi, është tipik për të vënë Vikin test. Viki, na bo vllai ikonologji të viteve, ndër vite, nga 1990-a, jo, mund t'i filin to. Deri në 2017-ën, çfarë ndodh me tendencat e muzikës, me qenë DJ, i njohur mbar kombëtar, do të thënë ti je David Geta version VK. Jo, unë jam Nishi, i Lipjanit Shtutenberg. Kështu që, po më ke vonë ciklet, se nuk e kom morë blokun e kujtimeve me vete, pa do munohem. Na tregoj pak si ishin vitet 1990 me muzikë. Oh, 1990. Çfarë bëhet ti atyre? 1990. Zjarre, ti çfarë bëja me këtë këngën apo jo? Shaka, se njifti këtë kongën? E me njofim si kongë, po vazhdo, në i vit, për shumë, kalo 2-3 vjetë më mrapa. Këta e njifti. Hej, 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 hej. Për ka qenë super zjarë, që bota me këtë, që bota me këtë. Qaj një këshu ju, që kjo klientel shu? A kini pas valja, kini pas shku në për diskoteka ju, ola? Me kemi dhe shku, po, më kalon në vitin 1907, ku plasi... Ate mos ka dalë. 97-ën ke prek aty ku s'm ka prek njeri. Kong gang therash. Vllai, e ke me mua apo ke me njerëzit tu? Mos ju marr vesh, po 97-ën gjithë ishit në çep, vllai, nuk dëgjote njerë muzikë. 97-ën. Ju jeni shok gjithë. Kalon në vitin 2000. A, kujdese, po shkove ke dy mishi. Mi vjeçari i ri. Ah, ke dy mishi. Sa kam pas kërcy para pas qyrës? Sa kam pas kërcy? A? A s'ka të marri mena? Ime, maj mena, o zotri, maj mena, po... Diçka më... 2003, 2004? 2003? Po që se nuk e dini dhe nuk e keni kërcu këtë, nuk di që t'ju sem pra. Ka qëtë për nejo në ka vendos me Elon DJ Liku në vash a vash, se kjo është klientela më e vështirë që hasë njëherë më se. Ore, keme ne, Orë ti, e keme ne apo keme këta? E ko me ju, me këta, edhe ata mrapa që janë, se nuk po shofa si njeri që s'kërcen. Unë se marrë vesh, ju si kur keni lindë Paris gjithë, që ki më vetë? Kalu pak dhe viti 2007, 2008? Ja, 2007 në ma patën vjetë kompjutrin, s'kam kom. 2010, 2011, 2012? 2010, aaa, 2010... Po ma spjego, ma... Po të dush, digjo, 2010-a, mirë, e pa ta ble kompjutrin, po e maja me lujtë. Po të dush në e kongë 2013-ës. Ka qenë super hit. Jepi. Super hit që boni revolucion. As kjo, o? Dobo, qumë. Ba. 2015, 16, 17, në vënik. Ja, 15, 16, 17, jo se... Nuk kam qenë fare këtu, pa të dalë jashtë, emigrim. Nuk jam marrë me muzikë. Kërë ke gjithë, e vërë? Kërë ke gjithë? Ka që DJ-ve kërë prirë, e vërë? Kërë ka vujtë në mjetë? Kërë ke gjithë, e vërë? Pas ka vujtë në mjetë? Kërë ka qenë partaj? Po kush pa thoti që jam në i mirë, në të ka rejtë? Okej, më thuaj pak tendencët e vitit 2018-2019. Aaaa, e disim ke dalë që ta shqipën kujtoj t'i gjohë? Ke 2018-2019, se e patën dhënë dhe gjithë mediat. Është periudha që lidhet me vdekjen e Mozartit. A keni dëgju? Mos! Pa po, me... Qiko, Mozarti ka vdek vite më parë. E, Mozarti ka vdek, ma, po historia vazhdojnë. Po? Hadi. Mun hyrjet Lipjanit, në Shtutenberg, aty din, ishte një kristjel shumë e modhe. Po, po, po! Por e po, po, dëgjo tash i shumë... Ishte një kështjel shumë e modhe, gjigante. Edhe aty dhe qo është kështjela, u futën mrena, edhe gjetën ca partitura.
partitura që shkruanin 2018. E sigurt që janë partitura. Janë partitura origjinale? Janë super origjinale të Mozartit, po s'është Mozarti, s'është Mrena, është gruaja e Mozartit, Mrena. Domethënë Mozarti ka parashikuar 2018-2019. Po, ai ka, edhe ai me kompjuter ka pas punu, ha? Me kompjuter ai. Me kompjuter se këto për shembull, kanë ardhur shkencëtarë kanë decifruar me kompjuter me Mozartin. Me kompjuter. Edhe me kompjuter. Edhe un kom diçka që ju. Mëshëm Mozarti muzikë klasike. Jo, dëgjoj sekond. Muzikë klasike as dashkur, po dëgjoj këto. Janë decifruar, partiturat. Dhe ka ndal tingui super të veçantë si ka bëgju njeri. Loj, natë. Jo, e se aplen. Mi kërkon ose për vëllë dhe e, apo unë i kam ekskluzive. Nuk, se aplen, da le, ta mbëllim. Natë mirë, ashtu arë. Natë mirë, gjithë. Ashtu. Kaj se, kam ekskluzive. Ej, farë, zotë. Ej, kam ekskluzive. Ej, kjo është Mozarti? Kjo janë tiguj që ka qitë Mozarti nga partiturën. Dhe i ka rujt gruja vetë? I ka rujt gruja vetë. Pasë në kota e grua Mozarti. Stop. Ka mundësi kur ka qenë pushime në Antalya. O zemër, po që fësër kjo është Mozarti, ne mëronë dhe i në pjesë me Mozarti nishim. Stop! Shore! Fani, pak, shiko, atyrini. Falba, kemi muzikantë tu. Omira, ke studiu vlaje? Kemi studiu t'i qka, a fërso, a da. Vis, Klajdi, Bruno. Në ka nërthinja t'u studiu për. A mund t'bo t'i qka nga Mozarti? Kemi t'i qka. Shina me atë fokusot i qik. Ja. Shikoj gjithë të nota t'u. Atere, kjo fërët... Mozarti? Mozarti 2018 është thot këtu. Violina par, saxofon, alto, dhe piano në la minor. Mu vazhdojnë, maestro, të lutëm. A dhe një salim. Urdra. Ullën. Me anë saj konge, përshtesim kretë qërat të dësi ku të ndodhe. Sidomos shqiptarët anë e banë botës, special nga Mozarti, bakshishet postoni në e-mailin personal të Flormo Majesit. Me PayPal! Maestro, a jemi gati, faleminderit. Atere, quna? A farëmi qik Mozartin? A po kërë, a kërë, a kërë, uno. Dishka kësho klasik, ha? Klasik, kërë një gala kërë. Uno. Ragazzi, atenti. A me sashi? Tej, quna, tej, shikoni pak mua, vlasë. Ndise mos dhe bëndi rëgjimin. Bëndi rëgjimin e dhe të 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 Maestro, siamo pronti? Pronto? Uno, due, tre, quattro e... Se shkëm dar, një zëmbak dhe bard. O, më mashtroj majdane, më mori në gjar. Ani se shkëm dar, një zëmbak dhe bard. O, më mashtroj majdane, më mori në gjar. Pa shiko si e din të lotë e mija. Në me se shkali rrur, jo da shuria. Pashkiko si rjeri në kolot e mija. Në me se shka lindur, kjo da shuria. Hajde, hajde, kjo! Hej!
të mija. Në mes në shka lidur kjo dashuria. Bashiko si rjevi kolot të mija. Në mes në shka lidur kjo dashuria. I bënda esenciale. Mozarti, mas Mozartit, kush e ka radhen? Dini kush ka radhen mas Mozartit? Mas Mozartit e ka radhen një kolazh pogoniste. A, duhet nga jugu. Okej, okay, një nga jugu. Pogoniste, pogoniste. Visi. Visi, kemi bashkë me Mirë Vazin. Maestro. Një kolazh me pogoniste. Ky është nga Mozartit. Kjo nuk është nga Mozartit, kjo është nga Beethoveni. Kjo është nga Beethoveni. Shiko paka të sol minorin këtu dhe falendere. Koka në sambole more, e trupina ja nina, e të shtrina li pasha more, o pasha të shtrina. E koka në sambole more, e trupina ja nina, e të shtrina li pasha more, oj pasha të shtrina. More me koja, e pora pi, more në mashkullore, e foli që shizi, more me koja, e foli që shizi, more me koja, o lazi, largo more ta. Largo more ta bora, e liri djente mi more të shmojna. Sonte nuk është ideja e mirë me vokalin, se jam në smur, kam një pa gjuhë, tjera të jam të tash, po që dhe të bëndi ju të bëndë shumë mirë të tash. Dini, gjithësësi ti këtë se bëndot. Ky është probleme jo, ti e prezentu shumë e mirë, po këngëtarin se bëndot. He! Tu më ngushe moj pelu. Gjë moj pëllu, më bënë me si, më bënë me. Më bënë me si, më bënë me dorë, të prezjani në opor. Më bënë me si, më bënë me dorë. Të pëndjali. Maestro Jepi. Hey!
more. E o fasha të shtrinë, koka në Stambolla e more. E trupina janina, e të shtrinë ali fasha more. O fasha të shtrinë. Hajde!
Logu, tani... Prit, prit. Ma kam shumë respekt për Dinit. Kësh emision, ka qenë emisioni Dinit. Më shumë qefi që është bërë emisioni tanë, po unë duat ja bëjë respekti me këtë. Nuk është më programi Dinit, është programi Florit. Dhe nga një në bëtë Fla. Shumë mirë. Florim. Po tani kemi kaluar momente shumë bukra me Dinit dhe kërimi bëjër bashkë. Pa të ja bëjë respekti me këtë që ka qefë shumë. Qa ka nga qefej? Ja, maestro. E bëni klajti kështu si këngë kështu ambient respektës dhe më thëmë. Tani... Për dinit. E këmë bërë respektin për fundit. Hadi herë. Aj kata kata, ti o shqipje, edhe ma kata, ti o shqipje, aj kata kata, jo me filme no, edhe më ka dal, zoti të beko. Po ti për respekt, dhe e vonë respektin të mamë, të mamë tit. Të takon! Me që dinë e kam mik, e kam vla, e kam një nga njerëzit më të rëndësishëm të në Kosovë, që më kam i pritur. Dhe me që jam të programit tit, tani, seriosisht, e kam mik për vërtet i familiarisht. Falinderi që... Mund do të përpun të aftar. Ska një dhe. Tani, unë kam nevoj të të gjoj një këngë, të kërcem për të bërë respektin ty, se ti gjithsesi nga ky moment pa marrë parasysh fjalët e omla që ti thash. Ti nuk je më nin vlla. Unika, unika, veç erra më ju falenderu, ma si më nderut, edhe faktikisht nuk keni bërë shumë dashni edhe shumë energji të mirë. As... Po kesh? Faktikisht! Faktikisht! E sa! Edhe... Unë se Elordin dhe Selin dhe se Klem Kosova jemi shumë derum që faktikisht ju kemi juve sonde këtu gjithve për shiko, me faktikisht, kryu atmosferën fantastike. Faktikisht kam qef konstant me ta bë një respekt frikshëm. Diso, kë nuk e di farë që bëhet fjallë laj. Hajde maestro, miri, vishi. Oh, hej, hej.
kujt ke pas qef me ngjak kur ke qene vogël? Mamet. Cila shprehja jote e preferuar? A je pro dënimit me vdekje? Nuk jam, po nga një herë duhet. Në emër të dashuris, a i kështë pranu të ratin? Vartë qa rëthan ashtë, do e pranoja. Qka të nërvozon më shumë ti tek partneri jëtë? Nervat. Me flajt me ty e me mëndu për tjetërën, apo me flajt me tjetërën e me mëndu për ty? Më mirë as njëra. A ke pretendu ndo njëherë që ke kokdhimbje vetëm e vetëm për t'ju shmangur seksit? They always
vjet. Lute, lute, nana shkurtën, rije dhe si vjet. O, rije dhe si vjet. E jo moj nan, unë nana unë të ri, imbusha 20 vjet. O, imbusha 20 vjet. Artura Gashi, shkurt e Toska. Ej, me vërtet, do doja të falenderoja shumë Artiolën, me qenë se është ylli i muzikës popullore në Shqiptari. Sigurisht, ndoshta unë nuk kom vite sa Artiola ka karrierë, kështu që privilegj shumë i madhe, kënaqësi shumë e madhe, që unë sonte këndova bashkë me ty. Edhe... Privilegje është për neve që të gjumë juve. Shumë faleminderit. Sigurisht, me qenë se e këndojmë zhandrin e njëjtë dhe pa tjetër e kam të them këto fjallë. Edhe faleminderit shumë që mi kujtove këto këngë, ka vite që si kom këndu, kështë që u knaqëm shumë. Bravo, ka i herë, super herë. Në jërë të kjo është e pa provë, kanë vërë thëmë? Kjo ishte komplet improvizim, pa mendushëm, i pa provushëm. Kur i përgjë pindam, dhe vazhdosh? Pa tjetër. Kje akoma fuqi? Ua. Kje një akoma fuqi? Ua. Qa vletë të të? Ua.
bukur kërcet shuri, shi sa bukur kërcet shuri. Laj, laj, krysi plumi, laj, laj, krysi plumi. Shi sa bukur kërcet shuri, shi sa bukur kërcet shuri. Mje mjeru e se blasa. I ka ndonu i kësaj. Se më do qi baba, se më do qi baba, moj kote mi e më ruj se blasa. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde. Po këtën se kom harru, prap këtu e pruna kukën, ku më prit papa dhe nona, cepem cepe broda botën, po nuk qeta si Tirona. Kos Tirone jo, ronjët tu i kom, fund botës me shku, shpirtin e kom tu. Kos Tirone jo, ronjët tu i kom, shpirtin e kom tu. O, gosirone jo, ronjë t'u i kom, o, kun më të smeshku, shpirtin e kom t'u. Ajde, sara! Yeah.
shqipje Du du me uksi Oh, po nuk e provove As njërë kur vetin Anik ki Kosove Nuk ja di lezeti Zna që e dermoni Si nuk po zejnë ven Temi atje shlihet Dhe këtu s'na pëlqen Takoheni me jashtoksor dhe a ju pyet kush jeni. Unë jam Tori Mozës. Bitë. Po ti klajti... Ta shkajta thullës. Po ti... Elbasanli u vogël. Klajti, imitoje ndonjërin prej reperave shqiptarë. Jom Haruni. Viki, na përshruaj një moment të sikletshëm në banjo. Si ne? Kur ngeli koka dushit. Bruno, si do e kishe puthur njeriu në zemrës? Demonstroje te Viki. Viktor, ktheu. A besoni se i meritoni krejt to qka i keni sot? Po sigurisht që i meritoj, meritoj dhe më shumë. Po të vinë njërë ato që të vinë. A preferoni me ju lëmu dikush që ju gërdit? Apo me ju ra dikush që e doni? Që a thot kjima? Ma shpegoj qik? Ma ra dikush që e duham së sa? Nuk le, unë jam kundur e dhunës. Jo, jo, vla, mu më asë... Unë femrave. Unë më sëm, më prek njëri se... Bodh drukë më hongër njëtë. Në emër të dashuris, a do të kishit pranu të jeni sklav seksi? Po sigurisht! Po qarë flet! Po qarë flet! Cila do të ishte një natë me zjartë? Me beskalaku në verzionin e femrës, apo fifin në verzionin e mashkullet? Me beskalaku në verzionin e femrës. Valaj, më mirë besin lu. Valaj, unë do desha fifin në verzionin e beskalakut. Si do e këshit përshkru Florin me një fjallë? Njëri me zemër të madhe. Një fjallë ka këtu? Ma more, e gjesi. Ta themon, Flori.
Klajdi Bruno, Nikolaj, ndryshe. Mishtinase, zemra tona se shna i plase 37 si selvi, let na ke zhit kush lakmi Luj, luj, Prishtinase, zemra tona se shna i plase 37 si selvi, let na ke zhit kush lakmi Ajde, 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 hej, chut! Bash. O moj dukane, moj dukane, puna barde, shame i thane, hej, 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 puna barde, shame i thane. O puna barde, shame i thane, dulli gjar për me na grane, hej, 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 dulli gjar për me na grane. Shoshnia sonte Shyshe do shoshnia Shyshe do shoshnia Flak një t'ka dhe t'shpia Këndoj mi shpanar Vazoj me shpeta Këndoj mi shpanar Vazoj me shpeta Go! Qështë do në shëshia, plakit ka me qëshia Këndoj mi shpadal, vazoj me shpeta Këndoj mi shpadal, vazoj me shpeta Thank you.
Gjithve që nërën sot në dashë për në Klajdit. Klajdi u martua me skifterin e zemrës. Bruno u martua me Amado. Unë u martua me të luta. Artur është martuar me Mimë Gjezdashni, kako. Viki. Unë u martua me Nallane. A te këllëcasim i Nallanes? A e këllëcasim i Nallanes? Me që është martu me Nallanet kë? Si do ishim bo Larga njëri tjetri unë ti Tu të gjuk qëfar ton Hajde! Jo, jo e kesh nuk osh Jo, Kur? Kur të hevlin posht A e marme Kur ishim bash Shaloje këndu Ta e marme Sa të kom dasht Unë ty qo minut Ta e marme Ne të ty Në një pik në shoj Ku të javle Të skur të keshko Dasht një kush të mësoj Ajde Rëndake një pik një qa Pune më shti e me qero pimi Pune me noma, vete me dhom Hej, me u Ska Se u tanes Ra, ta, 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 ta Jo e t'kesh nuk osh Kur të hedhin posht A e man me Ishim bash Shaloje këllu Ta e man me Sa t'kom dash Unë ty shto minut Ta e man me Ne të dy Në një pik në shoj Kur të jave të skur t'keshko Dashin kusht të mësoj Kusht Hej Pire gini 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 Unë erdoj këtu, pe
kjo studio me prish, me shkatru. Dini, dini, kjo është sabotim. Kjo është sabotim, e kse bo me kast me ra unë, po të ra ty. Ja. Ku s'ra dini, më, se s'ra dini tu? Ram ne. A jemi në folë. Shë momenti, është momenti... Tortës! Është momenti tortës! Të gjithë u martu sot, të gjithë festuan, mosarëm është ditë feste, është natë feste, Nin nuk është më në prezentimin e Dinit, është prezentimin tim. Lam të mirë këtë program, Din. Miserë dhe shkurte. E me mua. A keni akoma fushim e këtësiru? Shkurte e Gashi! E di se erne mund dhe lage vjetë. Ti e di se erne e një të rëndi me je. O pra po kise me mpi. Hey!
shkoj. O pa ty, s'un jetoj, në Tiranën do të vi. O pa ty, s'mullon të ri, në Prishtinën do të shkoj. E pa ty, s'un jetoj, o në Prishtinë do të vi. E pa ty, s'mullon të ri. Pasha ty moj, o bët moj be moj, e sa të du moj zemra ime, o të dashuron. Po shker që ndi, zica zica, mos harote, më rapika. Po shker që ndi, zica zica, mos harote, më rapika. Pasha ty moj, po të boj ve moj, e sa të du moj zemra ime, o të dashuroj. Po shken shem ti, cica, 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 mos haro se më rëpika. Po shken shem ti, cica, cica, mos haro se. Sakrot, ha? Po shkën që ti, ziza, ziza, mos arrose, unë në pika. Po shkën që ti, ziza, ziza, mos arrose, më në pika. E këndova këtë këngë me shqeq, e di që ka bo Flori këtë këngë. Për ata që se kam ditë. Shumë gjore se ti këmë, për zaktos, për kompozitor. Ndoj që më aty la toskën,
ndoshem Shkurte Gashin, ndoshem Tarkanin e Korçës, Justin Bieberin e Elbasanit, David Guetta version VK, Viktor Kraja, ndoshem Kenny West, sigurisht e Tupac Shakur të kryes. Tani është momenti më sublim. Unë lançoj një, si themi, një lloj strukture ndryshe. Është një lloj interviste e çuditshme, quhet Kutia. Kutia që ndërvisi. Pas, unë se di, unë s'm kaftu njëri këtu, hera parë që vi, hera parë që vi si prezantus, ha? Dhe kjo është e bugra. A ke marrë me qef? Me qef. Po do na lesh pa bukë, po vazhdo me prezantimin. Do të bëj merak, ta gëzosh profesionin. Do filloj avash avash nga këtu nga këto lajmet. Kam qef lajmet, më thon drejtën. Nuk kam qef këtu. Se si është puna avash avash, shkojmë. Shkall, shkall, shkall. Kush e futi këtu? Tani kemi kutim. Ta shpërthej Kutia. Je inteligent, i kultivuar, charmant, i talentuar. Si është të jesh kaq i kojshëm? I kojshëm, i kojshëm, i kojshëm, i kojshëm i bjen me kon si në hongshëm, si në ngrënshëm. Valaj me thonë drejtën din, du të pyti këtë tjetër i mua. Pse të gjithë ëndrojnë me punu me ty? Se jam i keqë, se së mdunë, hiqë. Se në fakt, puna mirë, bëhet duke qenë gjithkohës rigoroz, i përkushtum dhe i vendosur. Pak nga pak je bërë i domosdoshëm. Çka këshim bërë pa ty? Pak nga pak je bërë i domosdoshëm. Çka këshim bërë pa mu? Unë mendoj që jo gjithçka duhet tjetë e domosdoshme, por në jetë, çdo njëri ka një të keqe domosdoshme. Ndoshtë unë jam një keqe e domosdoshme. Opa! E keqe domosdoshme! Si ja bën për të pasur gjithmonë të drejtë? Jam në shenjë horoskopi virgjëresh, kështu që mos më pyet për të, e di shumë mirë Ylka. Në cilën pytje do doje ta kishe përgjigjen? E kujt është pytje ajo, ti apo edhe kujt tjetër? Si kur të ishe një armë, cila do ishe? Karma. Dhe për fund, me të lëmu, apo me lëmu? Me vez fenin. Okay. Pam qa pam, zërës si tham, ato që tham, diçka në lanë, lanë pas, po lejmë pas, një vit, vit e tjera në presin për para, si për neve mbi të gjitha si njerës, si popull, po sigurisht edhe si biznese, si televizion, si universitet, e tjere, e tjere. Ta shumë du të ambyllë, nga si pa më kutin, visi, miro. Unë së përqenja sile që ka kë prezentusi që ka qenë para meje. Po, lere, po s'ke që do të dini. Alaudin. Nuk ka qenë këtu Alaudin, dini, thuj. Din, nin, shumë qenë. Dini, tre gërma duaj. Din, nin, in. Kim, nuk kim s'ka lidhe. Na bëni një këshu një sigil në bëllë, se? Qa do vim për marë? Qa të vibër më rrëtë? E, ta marim bukën me vete se si dhjetë përmarojnë sondë. Hajde, vazhdojmë. Qumë dhe gocë, falinderit. Zuar. Popim, bëtë popim.